aq më tepër, pra edhe një herë, garda mm-hmm. Republikës duhet thot me urdhën e kujt, nuk ka as detyrë as të ofendojë, që garda Republikës sot është kapur dhe më të moralizojë me dy kuptime. Nga dikush nga garda, zoti Koreshi? Absolutisht, që po, sot është me deputetin e Lizot. Sepse vazhdimisht ne keni gjuar ju ti ofendoni, tu drejtoni vazhdimisht atyre. Pra ka ndodhur dhe kundër ta, na e thoni këtë. E para njëherë, në qovë se ti do të gjenë shërbalë për dhenë lajmet, në momentin do jabesh emisionin e lajmeve, mm-hmm. gjeshërojnë aty të atë dyshi, i cili nuk lejon dhe nuk të fletë, nuk e di se si do të reagosh në momentin që ti do të jabesh emisionin e lajmeve. Pra, edhe ti thua është bëj një urdhë që pse do të jungë këtu, kush të ka të në përnare, kush, a e ta nuk ka. Nuk ka një të sopletë të këthe një përgjigje. Aq më tepër që lidhe në shu fizikisht dhe shtu fizikisht. Ka pas momente ku shumë prej gardës kanë rritë dhe duar nbi deputetët, pa tjetër që do të presë dhe reagimin minimalisht verbal dhe shdo deputetit. Sepse nuk ka sot gardë republike që mund baj përfajsuësin, se nuk jemi punëtor, thash dhe një herë aty, pa. Ne jemi përfajsuësit e 650.000 njerëzë. Pastaj për sensibilitet, javës tjetër për shembull është një nga pikat më sensibil, më të ndjeshme ta quajmë për gjithë shqiptarët, fillon buxheti. Mhm. Aq më tepër sot jeshim plerat kimik që vazhdon trim detrat tonë që po ania nuk kanë korohet e tjerë radhë ju keni parë që vetëm let brenda sipërditës së lisë po ndodhin. Tani me gjithë këto problematike që kanë, me gjithë këto hyrje dalet spak gjithë deputetët dhe kryetarët e bashkisë të qeverisë, pra të majt, vetëm që ka hyrë nga nesh zonja Hoti për shishën e parfumit, dhe asë një gjithë tjetër, kurse këta kanë bërë këshu. Kur marë si ndonimi juaj, pra, zoti Koreshi, kur i bje që ju të ktheni sërish në parlament? Në seancën e 14 në ndori. E kuptonë, de facto, të atë kanë hejë gjithë mandatin. Pra këta de facto nuk lënë që ti bësh një oponens. Deri në 14 nëntor, si do të avioni aksionin tuaj? Po, ne kemi lënë që seancë pas seancë dhe ditë pas dite dhe në normalisht edhe në mbështetje të gjithë ata që ka koordinime me partinë, me kryesinë, me këshillin kombëtar, për shembull një pjesë e jona dje, dje dhe për dje ka respektuar pikërisht takimin e stabilizimit asociimit. Nuk është se e kemi bojkotuar si herët e tjera, por e kemi bërë pjesë, ku kemi ngritë gjithë shqetësimet tona, ja kemi ngritë drenë kombëtarëve se çfarë ndodh në Shqipëri. Realisht, pasqyrimi tyre ka qenë jashtëzakonisht i trisht,